Presidenti Aleksandar Vučić ka pranuar sot letrën e akreditimit të ambasadorit të ri të emruar të Rusisë në Serbi Aleksandar Bocan Harçenko. Harçenko, i cili është një ekspert për Ballkanin, ju drejtua Vučićit në gjuhën serbe dhe theksoi se dëshiron të punojë për përmirësimin e mëtejshëm të bashkëpunimit midis Serbisë dhe Rusisë, të cilat më tash veç janë në nivel të jashtëzakonshëm. Ambasadori i ri i Rusisë i dërzoi presidentit Vučić dhe ftesën e presidentit Vladimir Putin për të marrë pjesë në kremtimin e 75 vjetorit të luftës së madhe patriotike në Moskë në 9 maj vitin e ardhshëm. Në të njëjtën kohë, Bocan Harçenko theksoi se Serbia mund të llogarit në mbështetjen e fortë të Rusisë në ruajtjen e integritetit dhe suverenitetit të saj territorial duke respektuar rezolutën 1244 dhe të drejtën ndërkombëtare, siç u citua më parë nga Blitz, duke referuar burimeve diplomatike. Harçenko solli Vučićit një mesazh urgjent nga Vladimir Putin, i cili i përket Kosovës. Presidenti i Serbisë dhe Hungarisë Aleksandar Vučić dhe Janoš Ader sot kanë zbuluar monumentin e Janoš Hunjadit në popullin serbi njohur si Sibinjan Janko në Kejt të Shliruar të Zemunit. Presidenti hungarez është në një vizit pune në Serbi dhe se bashku me presidentin serb Aleksandar Vučić gjithashtu kanë vurë kurorën e monumentin e rrëthimit të Beogradit më 1456 në Kalemegdan. Sibinjan Janko mori një monument në Zemun në ditën e përkujtimit të përvjetorit të betejes për Nador Ferharvar, që është emri hungarez për Beogradin kundër perandoris Osmane në vitin 1456. Presidenti Vučić tha se Hungaria dhe Serbia tani jetojnë ëndrën e Janko Sibinjanit dhe kjo është se kemi politikat e përbashkët dhe po luftojmë për vlerat dhe intereset e përbashkët të Serbisë dhe Hungarisë. Dorheqja Ramush Haradinaj për shkak të thirrjes nga gjykata speciale për krimet e luftës në Kosovë dhe me tërhi për të dëgjuar si i dyshuar është një farsë dhe një mënyrë për të vonuar dhe ndërprerjen e dialogut për të ngarkuar barrën ndaj Serbisë, thot ministri i mbrojtjes Aleksandar Vulin. Ai shpjegoi se loja është për përdorimin e mbrendshëm, se nuk është hera e parë që Haradinaj shkon në Hagë dhe kthehet si hero dhe të gjithë dëshmitarët janë vrarë. Unë shpresoj se një nga dëshmitarët ka tej kaluar dhe do të arruajnë këtë herë. Deri tani 10 njerëz janë vrarë që kanë dëshmuar kundër Ramush Haradinaj, tha Vullin. Ai shtoi se Haradinaj shkon për të forcuar pozitën e tij për të kthyer pas zgjedhjeve si një fitues absolut dhe se ai në këtë mënyrë është kthyer 2 herë nga Haga. RTK-ja Prishtinës njoftoi sot se pas dorëheqjes së Ramush Haradinajs, zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare do të mbahen me 8 shtator. Haradinaj pritet të dorëzojë zyrtarisht dorëheqjen e tij presidentit Hashim Thaçi. Koha shton se Haradinaj pas dorëheqjes vazhdon punën e tij si kryeministër, të cilën analistët e Prishtinës e vlerësojnë si manipulim politik dhe përpjekje për të forcuar pozitën e tij. Si pas burimeve të plicit të Beogradit, dorheqja kryeministit e institucioneve të përkoshme të Prishtinës, Ramush Haradinaj, pritet të zhblokoj negociatat midis Beogradit dhe Prishtinës, si dhe taksat dhe pozëllohen përkosisht pasi negociatat janë blokuar për një kote gjatë për shkak të futjes së taksave mbi të cilat Haradinaj këmguli. Si pas një horive të kësaj gazete, Haradinaj i është sugjeruar disa herë që të pëzullon të taksat nga të gjitha qendrët dhe problemi është se ajo është një kundrështari hapër i çdo korektimi të kufive dhe arritjes së një kompromisi midis Beogradit dhe Prishtinës. Haradinaj doli jashtë kontrollit madje kur është në pyetje edhe amerikanët, absolutikisht nuk ka deshur të dëgjoj sugjerimet e askujt. Një qëndrim i tillë agresiv dhe lëvizjet që pesuan Beogradi dhe Prishtina quhen në një gjendje të konfliktit të ngrirë të shoqëruar me incidente sporadike në terren, thot burimi i Blicit.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë para 9 viteve më parë fitorje më e madhe ndërkombëtare e Prishtinës, e cila, siç tha ai, hapi rrugën Kosovës për hyrje në NATO, Bashkinë Evropiane dhe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Me 22 kurrik të vitit 2010, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë paraqiti mendimin se deklarata mbi pavarësinë e Kosovës nuk është në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare. Kanë kaluar 9 vjet që nga vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, e cila ka konfirmuar të drejtën tonë për të shpallur pavarësinë e Kosovës, tha Thaçi. Nënkryetari i listës serbe Igor Simić tha se si po afrohen zgjedhjet parlamentare në Kosovë dhe me të hi presioni ndaj serbëve do të vazhdojë. Simić për Radio Televizionin e Serbisë tha se arrestimet e serbëve janë në përpjekje për të krijuar një ekuilibër artificial, sepse gjykata speciale i thret ish pjesëtare të UÇK-s. Simić thekson, ndërsa zgjedhjet po afrohen, kjo politike e friksimit do të bëhet edhe më rëndësishme, sepse liderët shqiptar nuk kanë asgjë për të ofruar votuesve, por vetëm urrejtje ndaj serbëve. Duke folur për dialogun midis Beogradit dhe Prishtinës, Simić tha se qëllimi atyre që shkaktuan zgjedhjet është kryesisht të përfitojnë politikisht nga kjo dhe të blokohet dialogu. Kryetarja Parlamentit të Serbisë Maja Gojković ka njoftuar se zgjedhjet lokale në komunën e Medveqës do të mbahen me 8 shtator të këtij viti. Vendimi për thirrjen e zgjedhjeve për asamblenë e komunës së Medveqës hyn në fuqi një ditë pas ditës së shpalljes në gazetën zyrtare, kur fillon të rrjedh afati për zhvillimin e fushatës zgjedhore. Kryeministri i Maqedonisë Veriore Zoran Zaev tha në një intervistë për televizionin grek Alfa se maqedonasit kanë marrë historinë botërore, ballkanike dhe të huaj. Përpjekja jonë për të ndryshuar historinë tonë duke marrë mbi vete atë botërore të ballkanit dhe të huaj, duke mos marrë parasysh se si ndikon në fqinje tanë, na ka shtyrë në grindje me pothuajse të gjithë, tha Zaev. Kjo deklaratë ka shkaktuar reagimet e forta në rrjetet sociale dhe qytetarët e Maqedonisë Veriore, të cilët akuzojnë kryeministin e tyre për të deklaruar se ai donte të pulqej fqinjeve. Irani ka arrestuar 17 spion që punojnë për Agjencinë Qendrore të Inteligjencës së Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe disa prej tyre janë dënuar me vdekje, tha televizioni shtetëror i Iranit sot. Agjencia zbulon tha se është shkatruar rrjeti spionazhi CIA-s, njoftoi agjencia Reuters. Arrestimet ndodhen gjatë muajve të fundit dhe të arrestuarit po punonin në vende të ndjeshëm, në objektet ushtarake dhe bërthamore, tha një zyrtar iranian i inteligjencës në një konferencë për shtyp në Teheran. Moti sot kryesisht me diell, vetëm deri në mesditë në rajonet kodrinore dhe malore mund të ketë rreshje të shkurta shiu. Temperatura më e lartë e ditës do të jetë nga 30 deri në 34 gradë Celsius.